sa për djeni, ne familjarë të Salmon Kadris, kemi dëgjuar rrëfime të ndryshme e të nduar dorshme rrëth figurës e gjyshit ton. Nga njëherë jemi krenuar me gjitha to eloje e evokime, por aty këtu e herë pas herë edhe jemi mërzit, sidomos na kanë irritu ata njerës që janë munduar të zbehin figurën e Salmonit. Me gjithate, ne kur nuk jemi marrë, as me ata që kanë folur me pietet, apo as me ata që kanë fol me fjalë, qarshi sepse nuk na takon neve të gjykojmë e të paragjykojmë këndo qoftë. Eshtë historiografia dhe jenë historianët ata që e ndryshojnë figurat tona kombëtare. Këtë herë, ma shumë se për gjithçka tjetër, kemi dashur që për Salmon Kadrin, ta njoftojmë opinionin nga dora e parë, por asnjëherë nuk pretendojmë se po e themi të vërtetën absolute. Ne i falenderojmë të gjitha ato familje shqiptare që në një formë ose në një tjetër na janë gjendur pranë në momentet më të vështira të rrugëtimit tonë jetësor. Përfshirja e Kosovës në mbeturinat serbo-kroato-slovene për shqiptarët ishte vetëm ndrim i okupatorit. Kësaj radhe, okupatori i ri ndishte të njëjtën politikë, krejtë si pushtuesit e vjetër, kur i eliminojnë shqiptarët nga jeta publike, u azaptojnë tokat, u aheqin mundësin për të shkolluar dhe për të edukuar, thjesht i privojnë nga çdo e drejtë të jetës publike. Reprezaljet ndaj popullatës shqiptare nuk ndryshuan shumë, ndroj vetëm pushtuesi, madje ripushtimi ishte edhe më i rëndë, edhe më i egër, edhe më i lahtarshëm. Mbretëria serbo-kroato-slovene, që nga fillimi i pushtimit Kosovës kishte formuar organizata kriminale në gjithë territorin e Kosovës, në të njëjtën kohë kishte formuar dhe organizata terroriste që të terrorizonin popullatën tmerrsisht. Dhuna ndaj popullatës civile ishte bërë përditshmëri në këtë kohë, pos shumë mizorive dhe dhunës sistematike tash ishin marrë vesh me organet shtetërore të Turqisë që të depërtonin popullin për anadoll, masovisht, brenda për brenda të këtij shteti, me pajtim dhe bekimin e pushtetarëve, ishin formuar grupe, bonda militare e paramilitare, por për fatin tonë të mirë, her pas her ishin rekrutuar edhe ndonjë shqiptar të ligë. Gjithandej, në Tugaxhin, kishin ushtruar dhunë e masakra ndër më mizorët ndaj popullatës së pafajshme që nuk gjen shembuj në historinë e njerëzimit. Konfiskime, plaçkitje, djegja pasuris, rrahjet, burgosit ishin bërë për ditëshmeri. Në shenjë pa knatësie, shumat dëtarë të shuar gjithandej në Kosovë, jo që nuk pajtoheshin, por i kundërvijeshin pushtusit gudzimshëm, sepse mizorit ishin bërë pa dëlushme. Njëri për i trimave të kohës ishte Salmon Kadria, i cili qysh se fmi ishte brumosur me idealet të nalta atë dhe dashurie. Fillimisht nga nën Fatimia, që ishte bie moshtirit të tutinit, por edhe preja gjallarve të ti. Salmoni ishte vetëm 7 vjeqar kur kishte mbetur bonjak, nga se baba i ti në atë kohë shquhej si një ndër burrat më të guximshëm të kohës. Dhe miliqi që kishte marrë
miratimin e pushtetit të vras këtë do të doj. E kishte vrar edhe babajnë e Salmonit, vetëm e vetëm pse nuk pajtuhej me vrasjet edhe dhunën që ushtron të këtë qetnik, bashkë me shumë qetnik të tjerë ndaj shqiptarve, të cilët vrisnin gra, burra, fmi dhe pleq, po asnjë faj, por vetëm pse flisnin shqip. Salmoni qysh në moshë të re, veç kishte bërë planet se si ta eliminoj të gjakpirës, por asnjë herë s'u kishte dreguar familjarve. Regjimi i atëhershëm, si që thash me lartë, njëheri vriste shqiptarët, pasta u a konfiskon të tokat, kur shumë prej të dëmtuarve ishin detyruar të punonin në tokat e tyre, tashme të grabitura. Edhe Salmonin e ndjek i njëjti fat, të cilit pas vrasës e babajt, ishte detyruar të punon të në tokën e ti, që ja kishin konfiskuar pushteti i atëhershëm. Salmoni sa më shumë që burërohoj, aq më shumë i urrente këta vdekatar të popullatës. Ata që kanë njohur Salmonin nga afër, kishin vërejtje se ky djali familje Hasasonaj ishte ndryshe prej të tjerve. Ai kishte dhunti të jashtëzakonshme. Ata që e kanë njohur përse afërmi, thonë se ishte shumë trim, shumë i zgjuar, shumë i shkat, dhe njo si shkëllqyshem i dredhive të Serbis. Për pos këtyre tipareve, a i shuhuj edhe si këngtar, ku gjatë kohës kishte kënduar me shoshnin e ti të jetës me rapsodin e mirë njohur Brahim Huk Kabashi, që si shtot motra Ibrahimit ti me Kabashi Shatri, Salmoni vinë të shpesh të ne edhe dilnim në bashkë, aty benim biseda të gjata e pa fund. Një herë, thot në natim, pasi kishte arë Salmon Kadria, me bardhok mirashin. Brahimi me thot, ej, kom këta shok që për gjak mos me mytë. Sir je dhim, për post talenteve të shumta që kishte, ishte historia, ode e burave, këngët kreshnike, librat dhe shokët kishin ndikuar në mos të modhe një idealist e një ardhëdashës të papërsëritshëm. Gjitha këto që i përmendem, i kishin dhënë atij përgatitjen e nevojshme për t'u hakmarrë për të gjitha mizorit që i kishte shkaktu ky gjakpirës i pashembullt i asaj kohe. Kush ishte në fakt Salmon Kadria? Lindin Cerc, komuna i Shtogut, me 1906 nga familja Hasonaj. Babai i Salmonit ishte Kadri Ferizi dhe nga nona Fatimia. Salmoni jetoj në bashkësi të modhe familjare me vëllezrit e babait të tij. Agjallarët e Salmonit ishin Regj, Hajriz dhe Bek Ferizi. Beka ishte babai i Nimonit, apo siç dihet, ishte Nimoni ai që pati nxjerr gjakun e djalit të Agjës të Salmon Kadris. Salmoni ishte martuar me Zoje Vesel Blakaj, që kishin një djalë dhe dy vajza. Fëmijë i parë i Salmonit ishte shkurt të Hasonaj Kajtazi, e lindur me 1932 në Cerc të Istogut, e cila kishte vetëm 6 muaj kur i vdes babai. Salmoni kishte vetëm një djalë, Jasharin, i lindur me 10 maj të vitit 1935 në fshatin Cerc. Fëmijë i tretë ishte Rushe Hasonaj Bica, e lindur me 1938 po në fshatin Cerc. Nga tregimet e të afërmve thuhet se Jashari i kishte ngjarë Salmonit
ose si thuhet në jargonin popullor, Jashari ja kishte kput kryt Selmonit. Jashari, bashkë me familjar, ishte vazhdimisht në survejim të pushtetit, madje serbet e Ljubuzhdës kishin tentuar disa herë ta vrasin. Në një rast, disa serb të këtij fshati ja kishin zënë pritën ku shpëton fal shkatësive të tij. Dhe pas këtij rasti, një grup miqësh të familjes së Jasharit shkojnë te Tahir Shyti, që atkohë ishte shef i policisë në komunën e Istogut, për të treguar rastin. Tahiri pa u hamend e thret Jasharin në zyrën e tij, ku pas një bisede të ngrohtë e pajis me revole dhe i thot: Jashar, prej sodit qaj shkat që del për para, vraje në emrin tim, në emrin e Tahir Shytit. Jashari, si biri Selmonit, ishte hal në sytë e pushtetit atëhershëm. Jashari ishte arsimdash si madh, i cili qysh atëherë arriti të kryjë dy klasë të normales, por tash e kishte halin e punësimit. Mendimin e miqve të ti arrin të punësohet si mësues në fshatin Dush të komunës e Klines. Spionët e kohës kur e morin vesh se Jashari ishte që dy vite punës si mësues, e largojnë më njëherë nga shkolla. Pasi e largojnë nga kjo shkollë, sërish me ndihmën e miqve punësohet si kurir në shkollën fillore Hysni Zajmi në Vrell. Edhe nga këtu e largohen nga puna. Por sërish, fal njerëzve të mirë që për familjen e Selmonit tregonin admirim të jashtëzakonshëm, e njeri prej tyre ishte edhe Mustaf Muçaj, i cili në atë kohë, për poshtë që ushtronte detyra më rëndësi në rrethin e Istogut, a i gëzon të respekt e autoritet të madh në popullat. Me cytjen, me këshillat dhe mendimin e ti, arrin të kry shkollën e mesme të tregtis, ku për një kohë punësohet në Vrell si shitës, me vonë, kur fillojnë të hapën supermarketet, punësohet në bonjen e pejes, deri në pensionimin e ti të plot. Po, ti kthehemi protagonistit të këti shkrimi, si pas rëfimit të miqve të tyre, që me Selmonin kishin raporte të ngushta miqësore, Selmoni plonin për likuidimin e miliqit e kishte përpunuar më shumë se një dekadë. Fillimisht, kishte bërë plonet që pasi ta vriste miliqin, po përgadiste plonin që deri në imësi se si të kalonte dhe të ikte për në Shqipëri. Miliq Krstiqi nuk e kishte vrarë vetëm babajnë e Selmonit, po edhe Bajromin, djalin e aqës e tij dhe 12 burra tjerë që ishin duke punuar në një arë. Miliqi me bashkëpunëtorët e tij e kishin vrarë Bajromin te shtëpia e Halil Hasanit, kushëri i afërm i Selmonit. Bajromi aso kohë kishte vetëm 6 muaj që ishte martuar. Si që thash me lartë, Selmoni plonin për vrasin e miliqit e kishte përpunuar moti, por kishte pritur momentin më të përshtatshëm që t'i ofruhej më shumë, nga se miliqi ishte për heri rrëthuar nga truprojet dhe bashkëpunëtorët e ti. Ai shëtiste shumë në parajonin dhe Guaxhinit, ku njëhte shumë familje shqiptare, nga se shumë për këtyre familjeve punonin për mbijetes në orat e tyre të dikushme që tashme ua kishin konfiskuar. Për ta siguruar bukën, ishin detyruar të punonin, por tash si qipqinje. Ngjajshëm si këto familje, të njëjtën punë e bënte edhe Selmoni në tokën e tij të dikushme. Miliq Krstiqi kishte njohur mirë Selmo Kadrin, por as që i shkon të ndërmend se një dit ky trim do t'ja bënte gjomën, sepse Miliqi tashme
kishte krijuar përshtypjen se pas vrasjeve të shumta që kishte kryer, kishte pushtet absolut dhe se nuk do të guxonte askush që ti kundërvijeshin as atij e as pushtetit të atëhershëm. Kur po thuaj se ishin pjekur kushtet për të realizuar planin, Salmoni kishte dërguar familjen e vet në fshatin Vrell, ku në të njëjtën kohë i kishte furnizuar atë familje mjaftueshëm me ushqime. Zoja, qika Salmonit, shpesh herë thoshte se kishte pas shoqëri të ngushtë me zënun Rex Maxharraj të Vrellës, për të cilin thoshte se në atë kohë kishte punuar në postkomandën e Vrellës, ku në një rast i thotë, nëse ndodh diçka me mu, të përkujdesej për familjen e ti. Salmoni, si thoshte zoja, kishte besim të patundur të zënuni. Ai ishte dëshmuar se ishte burr i besës dhe i fjalës. Një ditë, gjoja rastësisht, por krejt sipas planit të Salmonit, e takon miliqin me bashkëpunëtorët e tij të armatosur deri në dhëmb. Në bisedë sipër, ai kishte lutur Salmonin që ta shoqëronte për në Muzhëvin për të gjuajtur peshk. Kjo ofertë për Salmonin ishte mirë së ardhur, sepse ky kishte vite vite që po e priste këtë moment fatlum për të realizu endrën dhe dëshirën e tij të kahmotshme. Për gjatë kësaj kohë, derisa miliqi e kishte hedhur grepin e ujë, Salmoni e lut miliqin që ta provoj armën e tij. Ai pranon dhe Salmoni tash pas i rrëtullon armën në përduar, me shpejtësi vetëm ja drejton pushkën miliqit. Miliqi mbetet i shtepur nga se nuk ja kishte marrë mendja se do ta vriste. Para se ta vriste, qysh thuhet edhe në këngë, në emër të gjithë atyre djemve të pafajshëm e në emër të krejt shqiptarve, ja dredhën trup gjithë plumbat që i ka pas në pushkë. Në këtë kohë, me një distancë jo dhe të gjatë kohore, kishin ndodhë tri vrasje. Brahim Uka e kishte vrarë Ars Perovicin. Smail Alia kishte vrarë gjaksin e ti dhe Salmoni kryqëzorin e istogut me rrëthin. Salmoni, pasi e kishte vrarë miliqin, nisët për në Vrell drejt e të Smail Ali Bicaj që ta ndihmoi të arratiset për në Shqipëri. Kur mbërrin në shtëpin e Bicajve, aty nuk qëllon as Smaili e as Tahir Alia. Kurse një moshkull i kësaj shtëpie duke kujtuar se mos është ndonjë provokim nga ona e pushtetit, e lut Salmonin që të largohet nga shtëpia atij se kishte frikë që do ta psonte keq e gjithë familja. Salmoni, edhe pse nuk pati sukses, ai kishte shpresë të madhe te Smail Alia, sepse ishte mu ky Smaili që kishte sjell libra nga Shqipëria e që kishte furnizuar me libra edhe Salmonin disa herë. Salmoni tash ishte strehuar në rrugov te kershi i kuq, ku përmes miqve të tij bën përpjekje që të bie në kontakt me Smaulin e për fat të keq nuk arrin të takohet me te. Salmoni tash rikthehet prap mbi istogut, ku qëndron 2-3 ditë moleve të istogut, e ku pastaj e merr rrugën për Shqipëri, ku fillimisht strehuohet te familja rrugova se e gjem Sadris për disa ditë rresht, sepse informatave të kohës thuhet se mbreti i Zog kishte caktuar një çmim enorm të madh për ata që do ta sillnin lajmin se Salmoni e ka shkel tokën e Shqipërisë. Pasi qëndron një kohë në Rugov,
kur edhe shesa ishte pa mundur t'ja kaloj kufirin, nga se kishte qenë I kontroluar si kur një herë më parë, Selmoni sërish I rikthehet bjeshkve të istubut. Aty qëndron jo shumë gjatë, ku ndërko e takon një qëban, djalin e Ramvuthajt, që Selmoni e kishte dajt babës, dhe për gjatë kësaj kohë, takohet edhe me Ramën, I cili I premton se për mes miqve të ti do të qesë në tutin, ku do të ndihej I sigurt atje. Selmoni I beson dajs babës dhe vepron krejt qysh I thot ai, edhe qysh I premton daja. Regjimi atëhershëm publikisht kishte ofruar shumat maj me tollash atyre që ofrojnë informata për vendodhjen e Selmonit. Në onën tjetër, pushteti kishte mobilizuar forcat shumëta militare dhe paramilitare për të bllokuar Selmonin në të gjitha onet, kurse rrugë dhe pika që qojnë për tutin I kishte zënë të gjitha krejt si pas plonit që u kishte tërguar faqezeu Dajarom. Ende po e kapur forcat serbe Selmonin, Roma I bie me sopat ku ja dëmton kurrizin e shpinës. Forcat serbe që ishin në vëzhgim I vërsulën si bishat dhe Selmoni tash I plagosur rend në shpinë edhe në këmbë bie në duart e serbëve. Pa humbur kohë e morrin e qojnë në sheshin e Istogut për t'ja bërë vdekjen edhe më të rend edhe më mizore. Pasi e torturojnë dhe pasi kishte derdhur shumë gjak nga sopata e dajs pas shpine, Selmoni ndron jetë. Në varrim thuhet se kanë marrë pjesë vetëm rreth I ngusht, në fakt vetëm tre familjarë. Nimon e Rustem Beka, dy djemtarë Selmonit dhe Hasan Zeqa, ky I treti kushëri I afërt I Selmonit. Vrasja e Selmonit siç dihet tashmë ka ndodhur në kohën e mbretit Zog. Mbreti ishte njoftuar deri në Dejtaje për terrorin e Serbisë ndaj shqiptare. Vlente përmendet edhe përkushtimi dhe mobilizimi I shërbimit sekret të Shqipërisë, po edhe I organeve tjera shqiptare dhe me përkushtimin strikt të Ahmet Zogut për shtrehimin e Selmonit. Madje pas vrasjes e Selmonit, shteti shqiptar I kishte dhënë familjes e Selmonit pension, por që nuk dihet kohëzgjatja e dhënjes së pensionit, pasi që pas prillit të vitit 1939, Italia e kishte pushtuar Shqipërinë. Por edhe gjatë këtij pushtimi, patriotët e vendit nuk kishin ndenjur duarkryq. Thuhet një grup patriot kishin ardhë të familja Selmonit, ku edhe I armatosin Nimon e Rustem Bekën dhe Hasan Zeqen, me porosin atë dhëtare se ata duhet të avrasin Rom Ali Vunthin alias që kërlaqin. Kështu e kanë quajtur qytetarët me përbuzje. Dëshmitarët okularë të kohës thonë se Roma, protagonisti kryesori vrasjes së Selmonit, dilte shpesh në qendër të Istogut me pajton edhe shumë krenarisht. Popullata e shihte me përçmim kurse serbët dhe pushteti Serbisë e runin dhe e përkrahnin sepse ai ua kishte bërë shërbimin më të madh Jugosllavisë atëhershme. Por ata që nuk e duronin këtë vrasje e këtë tradhtar dhe që kishin ndarë mendjen për likuidimin e tij. Ditën e vrasjes I dalin e prit. Ditën kur vendosin të avrasin, I dalin prit ku kapën fytas me qrasht edhe për gjakën dhe për mos të kishtë qenë Hasoni I cili e godet me një plumb, Nimoni zërë se do të përbalonte nga se Roma thuhet se kishte fuqi si deri. Në këtë rëmuj, vllai I Roms, Hetemi, arrin të përbirohet disi dhe duke ndjekur e ndalojnë gjandarë shqiptarë të kohës, të cilët
edhe pse dinin krejt çka ka ndodh, e pyesin Simonin çka je për gjak kaq shumë. Ai u thot se kishte ndihmuar në Albonin, mbathsin e kuajve, aty nga një pakujdesi ishte për gjak. Simoni e Hasoni vërtet kishin qenë të në Alboni, te Kadri Jakupi, babaj i Izet Jakupit, sepse ata po e ndisnin hetimin. Në takim me Kadriun, në bathsin e kuajve të kohës, Kadriu do t'i ketë thënë të ljumë pushka o Simon Beka. Sa për djeni, ata që nuk e njohin, të lartë përmendurin, Kadriun ishte baba Izet Jakupit, profesorit mirë njohur e të hareshëm në gjimnozin e Shtugut. Është më rëndësi të treguhet edhe rashti i letrës që ja la te koka, ku thuhet këtë coftin kur kush nuk guxon me shtin dhe. Megjithatë, pas një kohe pushteti lokal i paguën 3 persona të përkatësisë jo shqiptare që ta varrosin sepse koka e kufoms veç kishte filluar të marrë erë. Kur Simoni kthehet në shtëpi, vjen Halili, kryplaku i fshatit Cerc, dhe prej së largu i thët, e u të lumë pushka o Simon Beka, nuk e pas na ditë qëfar djali kom. Pas vrasës e Salmonit, Zoja, gruja e ti, ishte detyruar nga familja vetë të martohej në një familje tjetër në Vrell. Dhe pas një viti, ajo bashkë me të birin e saj, Jasharin, vendosin të vizitojnë shtëpinë e Cerc. Pas i kthehen nga Cerca rrugës për në fshatin Vrell, kërcnohet nga bondat serbe, ku në kry të kësaj bonde ishte djali i miliqit të cilin e kishin organizuar që ta vrishte Jasharin, djalin e vetëm të Selmon Kadris. Si pas gojdhanave thuhet se djalin ja shpëton një farë Steva Doka apo Ivan Sufa. Në këtë prit, i thonë Zojes, ti mo nuk guxon ta vizitosh Cercën se ju farojmë me fis e me farë. Po çka ndodh pastaj? Ndodh ajo që duhet të ndodh. Ku djemt e aqë se Selmonit, Hasan Zeqa dhe Simon Beka e vrasin Ron Tradhtarin. Para se të përfundoj rrëfimi për gjyshin tim, nuk mund të mos i përmendi familjen e zënun Regj Magjarajt dhe Sadri Sylin e Sylmetajve, të cilët ishin përkujdesur për familjen tonë, aqë sa kanë pas mundësi. Jeta dhe puna e familjes e Selmon Kadris pas vdekjes e Selmonit ishte shumë rend, ku mezi kanë bjetuar, nga se me si cilin hap të jetës kontrolohej, provokohej, survejohej, por fal miqve të shumët që nuk e kanë kthyer shpinën asnjëherë, sot familja jonë është e madhe, është fatlume, po edhe shumë krenare që kishim një gjysh, si po trembur, një familjar që ua ka fladit zemrat tona nenave të Kosovës. Ne jemi krenor, po ashtu, dhe me djalin e Selmonit, me babajn ton, i cili edhe pse ndiqej, përgjohej e sulmohej nga të gjitha onet, e mbajti drejt pëshimin. Shkrimin, po e përmbylli me mbishkrimin original që është gravuar në rasën e varrit. Selmon Kadria, për kujtim shokët. Ju shtegtar që i kaloni, pranë titrimi ndaloni, e veprën mos t'ja harroni, bijve tuaj t'ja u kujtoni. Vjeti 1906, 1938.